Policia bashkiake vjen në ndim të të gjithë nxënësve për të siguruar mbarvajtjen e këtij viti të ri shkollor. Nga ana e strukturave të policisë bashkiake në qytetin e Pogradecit, bëhet me dije se duke nisur nga kjo e hënë, pra në ditën e parë të shkollës, shërbimet e policisë bashkiake pasi kanë njohur dhe udhëzuar të gjitha shërbimet respektive me detyrat e planit të masave për menaxhimin e trafikut dhe sigurinë në shkolla. Të gjithë shërbimet policore do të jenë çdo ditë të pranishëm në shkollat e qytetit, duke kryer me përpikmëri detyrat e ngarkuara për të prodhuar rend, siguri dhe rregull për të gjithë nxënësit e shkollave nënvjeçare si dhe kopshtet e qytetit.